Nei, Big Brother, hva du dit? Hvor er det en hatt? Meri, så hatt en kertsim, kertsim hatt. Og så gikk det en gikk rundt i en stratosfer. Skoet tjonet, dimt her i, eier hopp, men når med han kom, da tjonet i hinn på, så hun ga post. Sisi, dhe më thonë, ditë ma interesante për dalaku. Si të bëhet tyrpi ma interesant, dhe të dalin ma mirë për klikime, për shikime. Po harrojeni, që dhe si të bëni, dhe të dalë që lakuris krejt, nuk ka për të pas Big Brother si mjetë shikime. As si mjetë, as mëtë, as kur ma sa ka pas Big Brother i vjeqme. Harroje, një ka kena ty, Luiz e edhe si ka ba situatet. Ka ba humorin, ka ba muziken, ka ba me sjeshtë të tanë, i ka ba me qajtë të tanë, i ka emocionu shqiptarët. A na flisin mërë, na flisin mërë, na degeneruëm. Del mosh, një mosh e rritu në ty, se s'po thëmë në rishej, me stan shqiptarët hap kam të në ditë, pa ka familje e ma e. Me hi djem të ri post kamët asaj, e me pa surratin asaj, pa ka familje e ma e, ka baba, ka nana, ka vla, ka mutrat. Kja është e pa të lërgushme.